Vjedhi votash mund të ketë sërish, por para të rënëntorit posunohet të merën masa për para ndalimin e tyre. Kjo është edhe arsyeja pse antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve po e miratoj memorandumin e bashkëpunimit me Këshillin Gjyqësor, Këshillin Prokurorial dhe Policinë e Kosovës. Por dikush nga antarët e KQZ-s ka kërkesa shtesë. Po një list po ashtu të emrave me persona që janë identifikuar si pjesëmarrës në manipulime, pavarësisht që gjykatat apo prokurorit mund të kenë drejt, mund të mos kenë vlerësuar në fakt që kanë dhënë element vetës penale. E antari vetëvendosjes në KQZ po don listë më të zgjeruar. Me na ofru të dhënat jo vetëm për krimet zgjedhore, po për gjitha krimet që te kalojnë dënimin prej 3 viteve, sepse ne kemi obligim që mos t'i përfshim në këshilla të vendvotimeve. Mirë po, Florian Dushi reagon ndaj kësaj kërkese të Rustemit. Që është në vërtet e mire, më shumë të nga kështë interesuar ata që jenë përfshim në krimet zgjedhore, që shë që e ka nëshë. Se dikoj që ka bon krej për penalit të urej me fëqirën e vetë. Në mbledhjen e së hënës, KQZ-ja u marr edhe me certifikimin e subjekteve politike garuese në zgjedhje. Këtë proces tani e ka kaluar edhe Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca Kosova e Re.